Si pasur drejtua ide për zhvillimin e procesit në sens private, të hapur, të mbyllur, dua që të paraqis disa vështirësi për dijenin tuaj. Si që keni bërë, kemi kundërshtuar të gjitha masat e përdorura nga ZPS-ja për sansat hapura të mbyllura masa mbrojtse. Por dua t'ju tregoj vëmendjen ndaj faktit se jo vetëm e kundërshtojmë, sepse dua që të procedura të mbahen hapura, të merret vesh e vërteta, por ka edhe shqetësime praktike në ndjekjen e metodave të përdorur nga ZPS-ja. Ata kanë mundësi të futen, të dalin në seansa sipas dëshirës apo fakteve individuale. Si mbrojtës, për ne, mbrojtësit, është shumë e vështirë që t'i bëjmë pyetjet tona kur të na vira dhe duke kaluar sa ke njëra ke tjetra. Kjo është çështje praktike, shumë praktike në fakt. Unë ngrihem në emër të ekipit sepse do të kemi dhe ne do kemi dëshmitar të ndryshëm, jo vetëm këtu tani, kemi edhe dy tjerë që kanë masa mbrojtëse të mëdha. Pra është një shqetësim praktik, është një shqetësim shumë real nga ana jonë si mbrojtje që publiku të kuptoj se për çfarë pyesim ne, duke pasur parasysh gjithë këto vështirësi. Pra ndaj dhe kërkojmë që t'jemi në seancë të hapur. Pra procedura është shumë e vështirë nga ana jonë, se sa nga ana e prokurorisë, mendoj. Pra është një shqetësim praktik, se janë të dy në këtë blok, dëshmitarë që kanë masa mbrojtëse të mëdha. Për të parë, nëse janë absolutisht të nevojshme këto masa mbrojtëse, apo bazojnë në një farë shqetësimi që mund të ketë prokuroria, që kemi parë deri tani, ka disa shqetësime. Si që dini, dhe vum e tham dhe për proces verbal, masat mbrojtëse janë marrë në bazë të kërkesave tona të marra pra nga trupi gjykues, ku i kemi vëmë specifik, i kemi vënë në duke arsye dhe ju keni marrë vendimet. Gjithashtu shqetësimet kryesore nuk vinë nga ne, po vinë nga frika, friksimi të dëshmitarve, të cilat janë gjëra që nuk i kontrollojmë dot ne si mbrojtje, si prokurim fakt. Pra, po të kishim mundësi t'i parandalonim, do t'i bënim. Së fundi, me përveç një dëshmitari, deri tani, të gjithë dëshmitarët kanë dëshmuar në disa pjesë publikisht. Ka pasur dhe raste kur ZPS-ja ka kërkuar të kalojmë në seancë publike dhe mbrojtja ka thënë që nuk është e përgatitur të bëj këtë. Është vetëm nga ana juaj, ne kemi kundërshtuar, është vetëm e njashme, ne kemi kundërshtuar, kemi vite që kundërshtojmë, gjukaci i sekto. Pra, ideja është që ne e di cila është midjak bazë. Pra, ne nuk pajtojmë me të qëndrim dhe duam të zhvillojmë në seancë të hapur. Ne nuk po fajsojmë as njërin prej juve. Ne duam që ju vetë të dilni me metoda praktike. Nuk ka nevojë për komente. Nëse se bëni do të ta bëjmë ne si trup gjykues, por ne po a kërkojmë ju se do të bendoj që do të jetë një zgjidhje më e mirë. Do të ishte shumë e gabuar që njeriu të krijojë përshtypjen që ZPS-ja i ka përdorur seancat private për arsye që nuk janë të mirë bazuara. Siç e dinë të gjithë, ka një klimë reale friksime të gana e viktimeve, për të cilët janë marrë masa mbrojtëse.